Fluksi i udhëtarëve dhe turistëve prej disa ditësh është përqendruar në hyrje nga portet italiane, ato të Bari dhe Ancona, drejt vendit tonë. Java e fundit e korikut mësohet se ka shënuar një fluks të lartë udhëtarësh në portin më të madh të vendit. Autoriteti portual në Durrës bën me dije se nga datat 24 deri në 30 korik në portin e Durrësit janë përpunuar 30.881 udhëtarë, të cilët kanë ardhur me tragete nga portet italiane. Ndërsa nga Durrësi drejt Italisë janë përpunuar 9.865 udhëtarë. Siç shihet nga shifrat, fluksi më i madh ka qenë në hyrje, çka tregon se ende emigrantët që jetojnë dhe punojnë në vendet europiane përdorin portin e Durrësit për të mbritur në qytetet e tyre. Të gjitha strukturat shtetërore dhe private, të cilat operojnë në pikën më të rëndësishme kufitare të vendit, mësohet se janë në gatishmëri të plotë për përballimin e fluksit të shtuar gjatë këtij sezoni turistik. Për mbarvajtjen e këtij sezoni turistik me shtimin e fluksit në port, mësohet se që prej mezit të muajit korik, tragedet e linjave kanë kaluar në doppio kors.